25 prilli fatkesish nuk solli asnjë ndryshim në Shqipëri. 25 prilli la po të njëjtën qeverisje që kishte krijuar dhe ka krijuar këto probleme të mëdha gjatë 8 viteve për Shqipërinë e shqiptarë. La përsëri Partinë Demokratike në opozitë dhe rrezikon që për shumë arsye që mendoj ne do të diskutojmë së bashku dhe ne dëshirojmë edhe të marrim këshillat tuaja, komentet tuaja, kritikat tuaja, pikpamjet tuaja, që ajo që rrezikohet pas 25 prillit për të thelluar dhe për të konsoliduar nga një anë modeli problematik i rrënimit të Shqipërisë përmes qeverisjes që do të vazhdojë edhe 4 vite të tjera, dhe nga ana tjetra kjo që neve na shqetëson edhe më shumë akoma, degradimi i të vetmit mekanizëm dhe të vetmit aktor dhe faktor që mund të bëj diferencën